Mëngjes miqtës ditë dhe mirë se vini edhe sot në këtë ditë me shime ne do të jemi përreth 90 minuta për të përcjellë tek ju një atmosferë ndryshe nga ajo që është jashtë, një atmosferë që është e zymt. Në fakt do të përpiqemi t'ju ngrem sa më shumë humorin. Mirëmëngjes Elira. Mirëmëngjes, vini mirëmëngjes ju të dashur teleshikues që ndroni me ne që ta nisni ditën tuaj sa më mbar. Megjithëse kushtet jashtë ashtu siç e tha edhe vini nuk janë shumë favorizuese sot. Ka pasur reshje të dendura shiu dhe me sa duket moti do të vijojë të jetë i tillë pothuajse gjatë gjithë ditës, madje në orët e mesditës edhe në orët e pasdites do të kemi edhe një densim të këtyre reshjeve të shiut, pothuajse në të gjithë pjesën perëndimore, por edhe në zonat e ulta do të kemi reshje të dendura të shiut. Ndërkohë që në orët e mbrëmjes parashikohet që të kemi reshje dëbore në një pjesë të mirë të territorit shqiptar. Kjo është situata atmosferike në cilën ne do të jemi sot. Në fakt vini edhe i ftohtë edhe shi ishte sot. Të dyja. Edhe ftohtë edhe shi, ndërkohë që u parashikuan reshje dëbore për fat keq. Them për fat keq sepse ne nuk para kemi parë shumë reshe të bore këtu në Tiranë, gjithë kryeqytetasit në një farë mënyrë prisnin reshe të bore, u parashikuan reshe të bore, por ra vetëm bore shkrirë, të paktën ditë. Ne shpresojmë që ndoshta edhe sot është mundësia për të patur reshe të bore. Megjithatë vështirë nuk besoj se do ketë sepse aq shumë sa është lagur toka nga ky shi që ka rënë, nuk mund të ngjisë më dëbora. Mendoj unë të paktën aq sa një uri kam nga situata atmosferike. Por sot temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje sërish në vlerat e mesditës, ka pasur një rënje të lehtë në orët e mëngjesit, në vlerat e mesditës do të ketë sërish rënje të tyre dhe grafikisht ju po ndiqni në këto momente edhe nivelet e temperaturave minimale dhe maksimale në disa qytete të vendit tonë. Në fakt, kjo rënje do të ndihet më shumë në ato qytete ku edhe aktualisht është duke rënë borë, jemi në qytetet kryesisht në veri të Shqipërisë, pasi këtu në kryeqytet jemi në kuotat 4 dhe 8 gradë Celsius, kështu që janë temperatura deri diku të favorshme, flas duke patur parasysh se çfarë po ndodhet edhe me rajonin, me vendet përreth. Po, janë temperaturat të cilat ne i mirëpresim në kushtet kur në vendet përreth, sidomos edhe në Europën lindore, pra ka jo vetëm temperaturat të jetë ulta, por edhe viktima për shkak të dëborës dhe të ngricave. Shikojmë pra, po thuaj se të gjitha qytetet e vendit tonë janë të përfshira sot nga reshjet e shiut dhe të dëborës. Mirë, ky ka qenë parashikimi i motit, por ne sot për ju të dashur teleshikues kemi rezervuar dy tema të jetë rëndësishme për t'i diskutuar. Bëhet fjalë për lojrat e fatit, një mani e shqiptarëve tashmë, por më shumë se sa një mani, vak kjo varësi, kjo ka nisur të kthehet edhe në një varësi, pothuajse shumë familje shqiptare kanë vuajtur pasojat e lënjes së sasive të konsiderueshme të parave në këto në kazino të ndryshme, në lojrat e fatit apo edhe në salla të tjera ku sigurisht ka makineta të ndryshme ku shfrytëzohen pra për baste apo edhe për lojra fati. Do të jetë kjo një temë shumë e ndjeshme të cilën ne do ta trajtojmë gjatë ditës së sotme, do të kemi të ftuarit tan për të parë më nga afër se si paraqitet kjo situatë në vendin tonë. Ka nevojë për ndërhyrje apo për një reagim më të fortë shoqëror dhe cila do të jetë ndërhyrja e instancave të shtetit në këtë pjesë. Ndërkohë që pas trajtimit të kësaj teme në pjesën tjetër të misionit tonë do të japim këshilla se si të kursejmë më mirë ose më saktë se si t'i administrojmë më mirë paratë tona, pra çfarë duhet bëjmë? Duhet që t'i kursejmë ato apo duhet të shpenzojmë në këtë kohë krize, pra që është me këto të dhëna të cilat në fakt nuk janë as pak optimiste. Fondi Monetar Ndërkombëtar bëri një ulje të parashikimeve deri në 0.5% të rritjes ekonomike këtu në Shqipëri, kështu që ne do t'i trajtojmë këtë me ekspertë të ekonomisë dhe me gazetarët fushës për kace, pra të ekonomisë. Mirë, por përpara se të rrim deri në këtë fazë trajtoj këto dy tema, do të shikojmë fillimisht se cilat janë titujt kryesor të gazetave dhe të medias së shkruar për ditën e sotme. Si gjithmonë jemi me gazetën Panorama, titulli kryesor i saj, ambasadori Arvizu, kërcënime ndaj prokurorisë me pasoja. Retorika ndaj Ina Ramës ka dërguar ajër të ftohtë në Washington. Basha yll në ngjitje i politikës shqiptare. Ky është titulli kryesor i gazetës Panorama. Motej, në Xhmije Hoxha janë zhdukur dorëshkrimet origjinale të Enverit, do e denoncoj në prokurori. Eveja diktatorit akuzon arkivën e shtetit për gjithë drejtoresha Nika, kemi vetëm fotokopjet. Lajmet të tjera, bëhet komisioni dorëheqja kandidatëve, nisë përplasja PDPS për kodin zgjedhor. Prokuroria pronat merret i pandehur rivali i gjyqtarit Nomi dhe nisë hetimi të përndjekurit pa di në polici në janë vidhur fondet. Në rubrikën Opinion nga Armand Shkullaku mund të lexoni LDK në një planet tjetër dhe nga Edira Gjoni Braktisja nuk vjen vetëm.
Këto kanë qenë disa nga shkrimet dhe opinionet e gazetës Panorama për ditën e sot. Panorama kemi kaluar tek shekulli, titull kryesor i kësaj gazete, denoncim publik i Nexhmie Hoxhës, letre Nexhmies. Nexhmie Hoxhës janë zhdukur nga arkivi i shtetit dokumente personale të Enver Hoxhës në brendësi letra e plot. Ky është titulli kryesor pra edhe i gazetës Shekulli. Nxjerrin jashtë në ngritës avokati i popullit strehon në zyrë 37 fëmijë rom. Dhe ekskluzive ndryshimet në kod çfarë nuk pranojnë PD dhe PS është një tjetër shkrim të cilin ju mund ta gjeni në gazetën Shekulli. Kemi kaluar te Shqip në këto momente dhe titujt kryesor të kësaj gazete se ndajin Aramës problem për SBA. Ambasadori Aleksander Arvizu nëse shkohet në kanosje dhe vënje në ndryshim të aftësive të saj zyrë te kalohet kufiri. Të aftësive të asaj zyre te kalohet kufiri. Bashkë nga Washington, SBA dhe BE-na kërkojnë kryerjen e rrethmave të nevojshme. Ky është titulli kryesor, motej nga Artan Lame në Shqipni tavolinash mund të lexoni pse Ina Rama doli e fituar aty ku e quan të humbista. Nexhmie Hoxha padit arkivin e shtetit, është një tjetër lajm në gazetën Shqip. Dhe dimër i rënd disa ditor boraz bardh vendin, errësira energjetike nxin dhe e bllokon. Janë disa nga shkrimet të cilat ju mund të gjeni në gazetën Shqip. Kemi kaluar të gazeta shqiptare në këto momente dhe titujt kryesor të saj ishte për ndjekurit abuzimet zyrtare të financave në hetim. Policia procedon punonjësit e administratës së bodës, punonjësit e zyres financiare dyshojnë për shpërdorim dhe tyre në procesin e shpërndarjes së dëmë shpërblimit, reagojnë ministria të përgjigjen para ligjit. Ky është titulli kryesor. Mëtej, akuza për vjedhje 37 vjeçari pres pafajsinë në gjyq, lirohet qetësori Big Brother, tre ditët e tmerrit në komisariatin e Vlorës. Arvizu pasoja po u kërcënua Ina Rama, po sot të shprehte keqardhje, është një tjetër lajm që gjen pasqyrim edhe në gazetën shqiptare gjatë ditës së sotme. Lajme të tjera, viktimat në Pogradec dyshohet për mbi 10 vrasje dhe miliona euro, dy vëllezër shfrytzuan 20 prostituta, janë disa nga lajme që u gjeni në gazetën shqiptare. Kemi kaluar të gazeta Mapo dhe titujt kryesor të saj, Arvizu pasoja nga SBA për sulme nda Ina Ramos, pësot të kërkoj ndjes për 21 janarin. Intervisa ambasadori Amerikan thase në ditet e fundit, disa prej retorikave ka ndërguar pak ajër të ftohtë në ambasadën e SBA-s dhe në Washington. Arvizu kritika sjelljes së Partisë Socialiste, duhet të pranonin si blushi që vrasjet dhe plagosjet mund ishin parandaluar. Në politikën shqiptare duhet të ketë gjak të ri dhe freski, basha një yll në ngjitje. Ky është titulli kryesor i gazetës Mapo për ditën e sotme. Mëtej Nexhmia, ditarët original të Enverit u zhduken nga arkivi, Nika kemi vetëm kopje. Basha, punësimin e Tiranë sipas skemës më të mirë të Washingtonit, është një tjetër lajm në këtë gazetë, i cili referohet intervistës që zoti Basha ka dhënë dje në zërin e Amerikës. Privatizimet qeveria nxjerr në shitje 28.000 hektar trual të 13.700 objekteve. Kuvendi i hetim transferimeve dhe kontrollit të gjyqtarëve nga Spahiu është një tjetër lajm që ju gjithashtu e gjeni në gazetën Mapo. Nga Mapo kemi kaluar të gazeta shqiptarja.com në këto momente dhe titujt kryesor të saj. Videt Enverin në arkiv, ky është titulli kryesor në Xhmia, dorëzonim ditarin çdo vit, tani ka fotokopje. Eveja diktatorit jep alarmin, do denoncojnë në prokurori, drejtoresha arkivit nuk ka patur original. Debati mes familjarëve të ish diktatorit dhe shtetit për arkivin e Enver Hoxhës, Nexhmia duhet të shohim në shtëpinë e Genc Pollos për koleksionin e pullave, se Stefanat Shpollo dikur ka qenë i dhënë pas tyre. Ky është titulli kryesor i gazetës shqiptarja.com. Mëtej deklarata Arvizu presionin nga Ina Ramës po shqetësohet Washingtoni, është një tjetër lajm dhe editorial nga Albin Kurti shpërndarja e fajit. Janë të gjitha shkrimet të cilat ju mund të gjeni në gazetën shqiptarja.com. Prej ande kemi kaluar të gazeta Tema, lajmi kryesor Arvizu, probleme me SBA, ku shkërcënon krye prokurorën. Ky është lajmi kryesor i gazetës Tema. Lulzim Basha në Washington, në 21 janar humbi jetën 4 të pafajshëm. Është një tjetër lajm që pasurohet në gazetën Tema, më të i posot të rrëjes debati për drejtsin, Rama 21 janari sfid për caktuese për drejtsin. Agent të sigurimit të shtetit ose të shërbimeve sekrete të shteteve fqin në qeverin shqiptare, është një pikpytje që ngrihet nga Eduard Zaloshnja që vjen shkrimi pra në gazetën Tema, gjithashtu editorial nga Mero Baza në këtë gazetë mund të ledzoni sikleti i Lulzim Bashës në Washington.
Nga tema, kemi përfunduar leximin e gazetave politike për ditën e sotme, kemi kaluar të gazetat sportive, jemi me Sport Express, runi nga VIP-at. Post po gradeci të pafajshmit lojtar akuzojnë shefat e tyre. Ky është lajmi kryesor i gazetës Sport Express për ditën e sotme. Lajme të tira si e në Rilind Bogun, ndihem si në ditën e parë në Itali. Rëfimi sulmuese që ka shkelur tërë qizmen. Ky është pra një tjetër lajmë në të gazetë. Gega, një këshill sadikut ke kohë për kombëtaren. Dhe nga gazeta Sport Express, kalojmë të gazeta Sporti Shqiptar, titujt kryesor të kësaj gazete. Disiplina të premten për të dhënë drejtësi, mbledhja e këtij komisioni shtyrë për të dhënë kohë zyrtarëve të federatës për të përgatitur materialin për katës për ngjarjet e shëmtuara në stadiumin e Pogradecit. Ky është lajmi kryesor i gazetës Sporti Shqiptar. Shpëtim gjika problemi hynë si janë pikët por dhuna, dje klubi flamurtarit ka kërkuar zyrtarisht pranë FSHF-s pikët në tavolinë për ndeshjen e kupës, pasi ndeshja duhet të ndërpritej sipas tyre. Dhe lajmet e tjera në këtë gazet, masakër në Egjipt, 74 viktima në stadiumin e Port Saidit, janë disa nga zhvillimet të cilat ju i gjeni në gazetën Sporti Shqiptar, me të cilën ne kemi përfunduar leximin e faqeve të para të gazetave për ditën e sotme. Kanë qenë pak a shumë tituj të ditur, vini tituj të cilat janë ezauruar që gjatë ditës të djeshme. Tituj ku në fakt të binde më shumë në sy deklarata, po thuajse në të gjitha mediat ose në sakt letra e Nexhmi Hoxhës në lidhje pra me dokumentet e ish diktatorit Hoxha. Sigurisht është një lajm i cili është zbuluar nga media shkruar gjatë ditës së djeshme dhe në fakt është pasqyruar pothuajse nga të gjitha. Megjithatë duhet parë se si do të shkojë vazhdimësia edhe pse të dy palët kanë dhënë qëndrimin e tyre, pra qoftë arkiva e shtetit, qoftë edhe EVEA e ish diktatorit. Mirë, ne do të ndjekim tani në mënyrë të përmbledhur zhvillimet e 24 orëve të fundit, parë gjithë në optikën dhe në atë kronika të realizuara nga kolegët e departamentit të informacionit këtu në Vision Plus. Kryeministri Berisha ka akuzuar rivalin e tij politik Edi Rama se kërkon të zbatojë një model marksist për ekonominë. Në mbledhjen e qeverisë Berisha tha se taksa progresive kërkuar nga opozita është marrëdhësia e radhës e Ramës. Por kreu socialist ka reaguar në Twitter duke nënvizuar se ashtu quajtura taksë marksiste është marrë si shembull nga SBA dhe Britania. Refuzimi i Erion Braçës për të qenë i deleguar në Korçë ka sjell ndarje edhe tek socialistët e Beratit. Kreu i asamblesë poston në këtë bashki, thosë Braçë gëzon mbështetjen e gjerë të antarësisë. Por kryetari i bashkisë mendon se ai duhet të bindet vendimit të forumeve të larta drejtuese të partisë. Presidenti i Republikës Bamir Topi ka dekretuar këtë të mërkur emërimin Artan Zeneli si antar i gjykatës së lartë. Me një dekret të posaçëm, presidenca njoftoi emërimin e Zenelit në vendin vakant të këtij institucioni. Artan Zeneli, 43 vjeç, aktualisht kryetari i gjykatës së Tiranës, ka një karrierë të gjerë në hierarkinë e jurisprudencës shqiptare. 8 familje rome pas dëbimit nga zona e Tufinës kanë gjetur shtrenjë në institucion e avokatit të popullit. Për shkak të temperaturave shumë të ulta, ata nuk mundën të flenë në çadra, ndaj do të strehohen në sallën e mbledhjeve të këtij institucioni deri në një zgjidhje nga Ministria e Punës. Plani për hetimin e Kreshnik Spajut është miratuar nga Komisioni Parlamentar. Kryetari Enkelejt Alibea i tha se ai përfshin aktivitetin e zëvendës kryetarit të KLD-s. Në aleancën ku që zi deklaratat politike, udhtimet jashtë shtetit gjatë orarit zyrtar të punës, madje dhe financat e KLD-s. Raporti i Këshillit të Mandateve për heqjen e imunitetit të tre deputetëve socialistë, Tom Doshi, Besnik Baraj dhe Tauland Balla, të akuzuar për ngjarjet e 21 janarit, do të kalojë sot në Kuvend. Sipas rregullores, ata do të mbajnë një fjalë në seancë dhe më pas do të kalohet në votim të fshehtë. Banka e Shqipërisë ka konfirmuar prekjen e ekonomisë nga kriza gjatë vitit 2011, sipas këtij institucioni prodhimi brendshëm bruto në tremujorin e fundit ka shënuar rënje për shkak të uljes së konsumit dhe mungesës së kreditimit. Ekspertët ndërkohë thonë se pas konstatimit të FMN-s se rritja ekonomike pritet të jetë vetëm 0.5%, duhet menduar rishikimi i buxhetit. Vrasja Mydëri Verdhës në qafën e Ploqës ka qenë organizuar deri në detaj. Autorët kanë qelluar plot 72 pluma mbi kryeplakun e fshatit Leshnicë, duke përfituar edhe nga fakti se policia është angazhuar për ndeshjen Skënderbeu Flamurtari në stadium. Verdha dyshoi prej kosht i vrasës me pagesë. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka vënë një sër kushtesh të reja Greqisë për dalje nga kriza ekonomike. Në një raport dërguar partive në Athinë, FMN kërkon rritjen e TVSH-s edhe të taksave të konsumit si dhe reduktimin e privilegjeve tatimore. Dimri i ashpër vazhdon të mbajë të paralizuar Europën qendrore dhe atë lindore, duke shkaktuar më shumë se 60 të vdekur. Temperaturat shumë të ulta dhe dëbora e dendur kanë sjellë edhe bllokime të rrugëve.
Shkrimtari dhe politikani Prej Zogaj ka sjellë për lexuesit një përmbledhje të poezive më të mirë ndër vite. Botimi titullohet Ngjarje në tokë dhe vet autori cilëson poezinë si shpjeguesen më të mirë të dashurisë dhe vdekjes. Flamurtari do të kërkojë 3 pikë në tavolinë pas dhunës në ndeshjen me Skënderbeun. Drejtori teknik Ivlon Jadve pretendon se takimi nuk duhet të vazhdonte pas plagosjes së gjyqtarit anësor nga tifozët, ndërsa për korçaret çdo gjë pas incidentit vijoi normalisht. Këto ishin në zhvillimet e 24 orëve të fundit pargjet një në optikën e kolegëve të departamentit të informacionit. Sigurisht që edhe sot pritet këtë zhvillime, jemi dite e njëte, java po shkon drejt mbylljes gradualisht. Edhe ti e di kam përshtimin kush është agenda sot, sepse e di nga zhvillimet e Kosovës. Edhe në vendin tonë, gjatë ditës e sot, më është për tre ditash më që të kemi zhvillime, të kemi seancën e radhës parlamentare, kështu që sot do të jetë votimi për heqjen e mandatit, e për heqjen e imunitetit të tre deputetëve të Partisë Socialiste, zoti Tom Doshi, Besnik Baraj dhe Taulant Balla. Do të jetë seanca parlamentare ajo e cila do të miratoj raportin e Këshillit për mandatet dhe imunitetin. Do të jenë të tregta deputet, të cilët do të mbajnë fjalën në parlament në bazë të rregullores dhe më pas do të procedohet me votimin për heqjen e imunitetit të tyre. Ka edhe të tjera pika në rendin e ditës, por sigurisht kjo është çështja më e rëndësishme, çështja kryesore sot në seancën e radhës parlamentare. Për ka shumë e njëjtën gjë ndodh edhe në Kosovë, dhe aty do të ketë një mbledhje të kuvendit. Situata në Kosovë dihet që është deri diku e polarizuar edhe për shkak të një debati të hapur për terminin e përdorimit të Republikës, pra është ende e paqartë nga ana, edhe pse zyrtarë të ndryshëm të qeverisë kanë deklaruar se do të vijojë të përdoret termin Republikë. Nga ana tjetër, nga lëvizja vetëvendosje sidomos ka patur akuza në drejtim të kryeministrit Thaçi se po përpiqet në mënyrë të fshehtë pa shumë bujë që ta heqë pra këtë emërtim nga në emrin e Kosovës. Mirë, do të ndjekim tani se cili është parashikimi i yjeve për shenjat e horoskopit, për dashurinë dhe paratë. Kemi nisur mirë muajin në shkurt, të paktën ndje parashikimi ka qenë shumë pozitiv. Shikojmë se çfarë thon yjet sot për ju. Dashi. Pritet që kjo ditë të jetë mbushur me të reja. Përfitoni nga mbrojtja e Jupiterit për të mbledhur disa para. Demi. Disa probleme të vjetra që keni pasur me partnerin do dalin përsëri në sipërfaqe. Gjithsesi mos shpenzoni më shumë se sa mund të përballoni. Binjakët. Nëse jetoni në çift, do filloni të rregulloni problemet që keni pasur. Megjithatë, ndonjë debat mbi financat mund të shkaktojë përsëri tension. Gaforia. Një atmosferë romantike do të mbizotrojë në jetën tuaj në çift. Me financat do jeni shumë të kujdesshëm. Luani. Marrëdhënia me partnerin do të jetë e këndshme sot. Ekuilibri financiar rrezikon të dobësohet. Virgjëresha. Jeta në çift do të mbrohet nga Venusi dhe do shkojë më së miri. Tregoni shumë të matur në planin financiar. Peshorja. Edhe ju ashtu si gjithë të tjerët do të keni mbështetjen e planeteve, të cilët do ju afrojnë më tepër me partnerin. Do të jeni të qetë në planin financiar. Akrepi. Dashuria do të jetë në qendër të vëmendjes për ata që janë në një lidhje. Çështjet financiare do të kenë disa probleme. Shigjetari. Dita e sotme do të jetë shumë e mirë për ju, ndaj mundohuni të merrni vendime të rëndësishme për jetën. Fati do ju shoqërojë edhe në sektorin financiar. Bricjapi. Jupiteri dhe Venusi do të bëhen bashkë për t'ju siguruar mirëqenien dhe qetësinë në çift. Dielli do influencoj pozitivisht në sektorin financiar. Ujori. Nëse kohët e fundit jeni ndjerë të pasigurt për dashurinë në çift, gjëra do fillojnë të ndryshojnë. Mos u merrni me problemet financiare të tjerëve, por kujdesuni për tuajat. Peshqit. Yjet ju këshillojnë të tregojni më të drejtë për drejtë me partnerin, që marrëdhëniet tuaja të shkojnë sa më mirë. Do ju duhet të bëni shpenzime sot. Kështë dhe parashikimi yjeve për 12 shenjat e horoskopit.
Urojmë që të jetë një parashikim i cili të realizohet, pasi me sa pam ishte një parashikim pozitiv edhe për ditën e sotme, këtë fillim muaj, këtë fillim shkurti për të gjithë ju. Ne do të kalojmë tani tek kalendari historik për të parë ato ngjarje historike që kanë lënë shenjë në datën 2 shkurt. Këto janë disa nga ngjarjet historike ndër vite nga vendi dhe bota që lidhen me datën 2 shkurt. Në vitin 1922, u botua për herë të parë në Paris novela Ulisi e shkrimtarit James Joyce. Portreti i artistit djalosh, goja e kalit dhe dublinerët janë disa nga veprat e tij. Në vitin 1924, lindi Sulejman Pitarka, aktor i skenës dhe ekranit shqiptar, ka hyrë në historinë e dramës shqipe si autori dramës Familja e Peshkatarit, Ball për ball, Vdekja e burrit, Rrethimi i vogël, janë disa nga filmat ku ka interpretuar. Në vitin 1932, u burgos Al Capone, një nga figura tipike të krimit italo-amerikan, është cilësuar si themeluesi i krimit të organizuar. Dy shkurt 1935, lindi Jani Thomai, gjyotar dhe akademik shqiptar. Ai ka shkruar 148 kunime shkencore, të botuar ajo vetëm në Shqipëri e në Ballkan, por edhe në Europë. Në vitin 1940, Frank Sinatra bëri debutimin e tij të parë në publik, së bashku me orkestrën e Tommy Dorsey. Disa nga këngët e tij si Strangers in the Night, My Way, vazhdojnë të mbeten hite edhe ditët e sotme. Në vitin 1977, e lindi Shakira, këngëtare kolumbiane e muzikës pop dhe rock. Ajo është këngëtarja e parë e muzikës latine që ka fituar çmim në MTV. Në vitin 1986, Dalai Lama u takua me Papa John Palin e dytë në Indi. Ai është udhëheqësi shpirtëror i mira tibetianëve. Ky është kalendari historik, datat më të rëndësishme të ditës 2 shkurt, pra ndër vite, në fakt kishte ditëlindjen Shakira sot. Nuk e di, po unë kisha përshtymin që ishte disi në moshë më të vogël Shakira. E të paktën tregon më e vogël. Kjo është ajo çfarë duket të paktën nga performanca e saj. Ne do të kalojmë tani në një tjetër moment, do të lexojmë disa nga titujt në portalet roz në internet, shkrime interesante. Jemi me Daily Mail, kalojmë tek Daily Mail, është një përmbledhje e letrave të fundit që ushtarët e rënë në betejë kanë dërguar të dashurave të tyre, pra ushtarë që nuk janë kthyer më në shtëpi. Është një përmbledhje cila duket interesante në fillim pra të faqes së gazetës Daily Mail. Për të vjuar më tej me motrën e Nick Carterit të Backstreet Boys, Leslie, e cila ka vdekur në moshën 25 vjeçare, një lajm i trishtueshëm ky për Nick dhe për gjithë fansat e tij. Vjojmë më tej me Celebrity Big Brother, me këtë deklarat të Nicole McLean, që ka deklaruar se Big Brother i VIP-ave pra ishte vendimi më i keq që ajo ka marrë në jetën e saj. Për të viruar me Miley Cyrus, që e trajton veten me një Benz Mercedes Cabriolet. Një tjetër shkrim për Rihanën dhe për paraqitjen e saj më të fundit, shkrim shoqëruar edhe me fotot e gazeta Daily Mail, përsëri Duka dhe Dukesha e Cambridge-it, pra Kate dhe Williams që adoptojnë qenin, është një tjetër lajm, vazhdojnë të merren mediat me qenin e adoptuar e marrë pra nga familja mbretërore. Një shkrim për Charlize Theron, e cila paraqitet në lingerie pra dhe me një xhaketë në mënyrë shumë seksi, fotot realizuara për revistën Vanity Fair. Këtu ishin pak a shumë disa nga shkrimet kryesore të gazetës Daily Mail. Për të vjuar me US Magazine, është përsëri lajmi për humbjen e të motrës. Aaron Carter deklarohet pra mirë njohës për dashurinë e shfaqur pas të humbjes së Leslit. Ekskluzive Kim Kardashian shpegon se përse i leu flokët pra një gjyrë më të qelët. Vjojnë të merren mediat me Kim Kardashian, është një shënjestër, le ta quajmë, ose një lëndë e parë mjaft e mirë për portalet roz. I dashuri i ri i Scarlett Johansson, Nate Naylor, të gjitha detajet në gazetën, në revistën, në internet, US Magazine.
dhe për të vijuar me Nicki Minaj, me këngëtaren e njohur Nicki Minaj, një lajm edhe për të. Kalojmë tek La Repubblica, italiana La Repubblica, e cila vjen të merret në fakt me ka rezultatet e ndeshjeve të luajtura dje, moti keq në Itali, për të vijuar më pas me kolonën e lajmeve interesante, është Sofia thot mbretëresha e planetit, ajo është më e dëshiruara. Këto ishin paka shumë pra disa nga lajmet më kryesore të portaleve roz në internet edhe për ditën e sotme. Mirë, nga leximi i faqeve të internetit dhe lajmeve më të rëndësishme dhe më kryesore atje, sigurisht lajme të cilat kanë një kuriozitet brenda tyre, do të shohim në këtë moment një video të cilën ne kemi përzgjedhur për ju, bëhet fjalë për një reklam parfumi. Është legjendari Iggy Pop i cili ka regjistruar një reklam për parfum. Reklama është tipike komerciale dhe është bërë pikërisht në stilin e Iggy-t. Vajza seksi, rock and roll dhe vallëzim. Kjo reklam është bërë për parfumin Black X-Ices të shtëpisë Paco Rabanne, ku shihen dy vajza dhe djem duke vallëzuar. Një kafë diamanti dhe ata bëjnë çdo gjë kundër nga ajo çfarë thot Iggy, i cili kërkon që ata të jenë të butë, romantik, të kujdesshëm e të sillen mirë me publikun. Në fund paraqitet Iggy sigurisht pa këmish, por me një flamur amerikan. Ndjekim reklamën. Black XS, Lexi, for him and for her, the new fragrances by Paco Rabanne. Be pretty. Be good. Be romantic. Be polite. Be careful. Mirë, kjo ishte reklama, në fakt një reklam disi e çuditshme, megjithatë e kuptueshme brenda stilit të Iggy Pop. Mirë, ne do të kalojmë tani tek fotot e radhës, fotot e përzgjedhura për ditën e sotme, duke i komentuar ato. Në këtë foto shfaqet Sam Elias duke u ngjitur në fang, një shtyllë lart e akullt rreth 100 metra lart në vell të Colorados. Ndërsa fotoja tjetër nuk ka se si të mungojnë fotot të cilat shpërfaqin motin e acar të ditëve të fundit. Kjo grua po përpiqet të largoj borën që ka mbuluar çatinë e shtëpisë së saj në veri të Tokios. Kalojmë tek fotoja e radhës. Aty ku shfaqen njerëz të habitur dhe të surprizuar nga një këpucë gjigante, këtë këpucë e bën të veçantë fakti që është e përbërë nga 60 kg çokoladë, këpuca është ekspozuar në një supermarket në Seul të Kores të Rrugut me rastin e ditës së Shën Valentinit. Ndërsa fotoja tjetër është një skulpturë e krijuar nga artisti holandez Theo Jensen në Melbourne të Australisë. Ajo është një vepër 12 metra e gjatë, 4 metra e lartë, dhe skulptura e saj, pra struktura e saj përbëhet nga tuba plastik apo shishe. Kjo skulpturë është përpjekur të ecë duke përdorur energjinë e erës. Është projektuar pra që të ecë duke lëvizur me energjinë e erës. Ecim më tej me foton e radhës. Janë këta dy pëllumba duke u përpjekur të sigurojnë ushqim në sipërfaqen e një lumi të ngrirë në Moskë të Rusisë në temperaturën deri në minus 18 gradë Celsius. Do të qëndrojmë sërish me motin e ftohtë. Fotoja e radhës na çon në Prag, njerëz të pastre duke fjetur në temperatura shumë të ulta poshtë një ure. Këto ditë janë shënuar më shumë se 60 viktima nga i ftohtë në Europën lindore dhe s'ka se si të mungoj pra edhe kjo foto e këtyre njerëzve. Kalojmë tek fotoja e fundit për ditën e sotme. Është First Lady, gruaja e parë e Amerikës, Michelle Obama, gjatë shfaqjes së saj në The Tonight Show with Jay Leno. Fotot e saj janë publikuar në shumë media anë mbam votës. Të kanë qenë dhe fotot që ne kemi përzgjedhur për ju sot, kemi mbritur në fund të kësaj pjese të parë, pra do të kemi një shkëputje publicitare vetëm për pak minuta, do të kthehemi sërish me ju për të diskutuar tema të tjera dhe lajme interesante që kemi përgatitur për ju.
Jemi kthyer në studio për të lexuar titujt më kryesor nga kultura dhe arti, nisi me gazetën Shqip, suplementin ndryshe, mamat e humbura të Sinajit, ferri i grave të torturuara dhe të përdhunuara, përpjekjet e shoqatave bamirëse për të ndryshuar një realitet gjithnjë më të dhunshëm. Më tej kura njerëzit që e mbajnë të mprehtë trurin e tyre gjatë gjithë jetës përmes leximit, shkrimit, luajtjes së lojrave të ndryshme, kanë më pak mundësi që të shndrohen në viktima të depozitimit të proteinave në trusin në rastin e Alzheimerit. Personazh Kullenberg Prometeu Digital. Më tej një fotofakt Europa nën kristalet e të borës dhe akullit të ditëve më të ftohta të këtij dimri. Gjermania përse po krijon frikë në Europë pas propozimit për vendosjen e politikës së buxhetit grek nën kontrollin e komisionerit të BE-s, një shkrim në faqen 19. Kalim tek faqet e tjera të kulturës gazetës Shqip, Onufri 2011 për godinat e braktisura të Shkodrës, çmimi i parë shkon për Sidi Kananin, i dyti për Shpëtim Kërçovën. Vjojmë me Shqiptare na uron tare, shteti ka falimentuar po jep monumentet për Seva, procedurat e erta dhe rregullat të paqarta, për shembull një kompani greke a mundet të marrë me koncesion kalan e Gjirokastrës. Debati koncesionet në mos 40 monumente, 35 do të jepen me koncesion, veç reagimeve që sot vijojnë me studiuesin Auron Tare. Berisha e konfirmon mbledhje qeverie dhënien me koncesion, ndërsa Apollon Baçe flet për restorantet e tavernat në Kala. Apollon Baçe, restorante në Kala, por jo guzhin, do të ketë bare, por jo pije alkoolike. A mbështetemi në ligj? Po, nisma mbështetet në ligjin e trashëgimisë, është ky pra debati që vion për monumentet. Kristo Frashëri zbulohet e vetmja monedhë shqiptare e prerë nga Skënderbeu. Reali Krutan ka nga njëra anë shqiponjën e nga tjetra anë dekoracionet. Qeveria pensionet posaçme për 15 artistë e shkencëtar, mes përfituesve edhe emrat e regjizorëve Vera Grabocka e Vladimir Prifti, vlerësohen për kontributin në fushën e artit dhe shkencës. Vendimi cirku shtohet personeli me 38 veta. Sidi Kanani e Shpëtim Kërçova fitojnë në Onufrin 18, u shpallën dje fituesit të konkursit me temë Piktura e jetës moderne. Për të vjuar me të tjera shkrime, kalojmë tek kultura e faqes Panorama, ngjarje në Tokë, jetë shkrimi poetik i Preç Zogajt, prezentuar më parë në SBA, vëllimi sjell krimtarin më të mirë të 25 viteve, u prezentua dje libri me poezi të zgjedhura. Ja vlen të humbësh kohën për poezinë, është edhe shkrimi i Preç Zogajt. Fragmente të karakterit të qyteteve tona, çfarë tipizon më ndjeshëm nëse udhton dhe rizbulon disa nga qytetet më të mëdha të vendit, bisedë me sociologun Zydi Dervishi për të thënë shkurt disa ide objektive, subjektive rreth qyteteve tona dje, por sidomos sot. Përsëri me shekullin, Kalaja e Drishtit, monumenti kulturor që po shuhet, Veli Buhaj, banori më i vjetër i lagjes, shprehet se ne jemi këtu shumë vite para pushtimit Osman. Ishin paka shumë titujt më kryesor nga arti dhe kultura edhe për ditën e sotme. Mirë, nga leximi i faqeve të brendshme të gazetave tona, do të shkojmë në këto momente, do të ndjekim një tjetër material, është këngëtarja Çiljeta Xhilaga, e cila tashmë vjen për publikun edhe me një set, me një kalendar foto, shpran, ndërkohë që në shpejti ajo ka planifikuar dhe ka në agjendën e saj edhe publikim në një klipi së bashku me mikeshën e saj shumë të mirë këngëtaren tjetër Ingrid Gjoni. Nëse revista dua një personazh që shet në kopertinë, ajo është me siguri Çiljeta Xhilaga. E pa rezistueshme qoftë kur nxjerr një klip, kur merr pjesë në Dancing with the Stars Albania, apo kur xhiron një rol për një film, por edhe kur ka rënë në qetësi. Mjafton të dalë në një lokal natë dhe paparacët që janë në gjuetit të saj. Duke qenë se ka deklaruar me bindje se do të vijë ajo ditë kur do të heqë dorë nga karriera për hir të familjes, gjë që siç e shprehur ajo do ta bëjë me mjaft dëshirë, aktivitetin e ngjeshur artistik të momentit po e shfrytëzon në maksimum Xhilaga. Së fundi ikona seksi e muzikës ka realizuar një shërbim të papar fotografik në Lecce të Italisë, pranë një aeroporti të vogël, pasi do të jetë në një tjetër kopertinë shumë shpejt. Të paktën kjo është ajo çfarë bëhet e ditur deri më tani. Këngëtarja hitit Pse të dua ka shfaqur të gjitha hiret e saj në fotot shik, e veshur me lëkurë, Burberry apo fustan të tipit Animal Print.
Duke ju referuar muzikës, shumë shpejt Shiljeta do të vinë në një duet me mikeshën e saj Ingrid Gjoni, e cila tashmë është atzën. E ka shfrytzuar në fakt më së miri Shiljeta qëndrimin e saj në Itali, ku u përfol që Gjiroi ishte pjesëmarrëse pra edhe në një film të gjiruar atje, ka bërë dhe këtë shërbim fotografik. Mirë, këto janë të gjitha shërbime dhe zhvillime pra në karrierën e Shiljeta Xhilagës, për të cilat ajo ka thënë se momentin që do të krijojë një familje edhe do të heqë dorë nga gjithçka ka të lidhje me karrierën për t'u përkushtuar më së shumti familjes së saj. Do të ndjekim një tjetër live, në fakt presidentin e SBA-ve kanë ftuar të marrë pjesë në një show televiziv në American Idol për të kënduar, duke si u ka pëlqyer shumë zëri i tij. Dhe kam përshtypjen presidenti Obama ka për të pranuar me atë çlirtësinë e tij dhe për më tepër që është edhe në një vit fushata dhe i duhen gjëra të tilla. Të tilla shfaqje. E ndjekim. Presidenti i SBA-s Barack Obama është ftuar për të marrë pjesë në American Idol për të kënduar një këngë me Al Green, të paktën kjo është ajo çfarë raportojnë faqet e internetit. Obama në fillim të janarit ka kënduar disa vargje të hitit Let's Stay Together, e cila shpejt është bërë dhe kënga zyrtare e fushatës së tij presidenciale. So in love. Presidenti i SBA-ve është ftuar në American Idol nga producenti Nigel Hidgo përmes Twitterit. Na pëlqen zëri juaj dhe ju ftoj të merrni pjesë në show-n American Idol e të këndoni në duet me Al Green, ka thënë Lidgo. Betet për të parë në ditët në vijim, cili do të jetë qëndrimi që do të mbajë presidenti Obama ndaj kësaj ftese, megjithëse në kohë fushatës zgjedhore të gjithë kandidatët do të shfrytëzojnë gjithçka për të fituar elektorat. Në këtë kusht edhe të qenit i pranishëm në një event të tillë, vetëm sa do i shtonte presidentit amerikan karizmën. Mirë, ky është presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilin shumë shpejt me sa duket do ta shohim edhe në një tjetër performancë të tij si këngëtar. Do të ndjekim në këto momente të tjera informacionet të cilat na vijnë nga bota e showbizit dhe Hollywoodit në lidhje me VIP-at, çfarë flitet dhe çfarë diskutohet për rreth tyre. Një biznesmen australian ka lënë gojë për stafin e tij kur u ka dhënë atyre rreth 12 milion euro në bonus si falënderim për shërbimet e tyre. Ken Granda dhe djemët e tij u dhanë shpërblimet cash stafit prej 2000 personash pasi shiten kompaninë autobusëve në pronësi të tyre prej 66 vitesh. Disa punonjës ishin aq të shokuar sa telefonuan bankat për të parë nëse kishte ndonjë gabim në shifra. Mesatarja që mori çdo punonjës ishte rreth 7000 euro në varësi të viteve që kishin në punë. Disa morën nga 25000 deri në 90000 euro. Familja u përmbyt nga mesazhet e falënderimit prej familjeve të punonjësve. Por më tepër i gjithë stafi do i ketë punën të siguruar edhe me pronarë të rinj. Rachel Weisz, aktoreja fituese e çmimit Oscar, njihet për qëndrimin që mban sa i përket bukurisë natyrore, duke sugjeruar madje edhe ndalimin e përdorimit të botoksit nga kolegët. Por një reklamë e saj për kompaninë e njohur L'Oréal është ndaluar për shkak se imazhi i saj ishte përmirësuar aq shumë me Photoshop, sa autoritetet në Britani kanë vendosur sa ishte i egzagjeruar dhe keq orientues. Po të shikosh në foto si është faqur aktoreja 41 vjeçare në reklam dhe si është ajo në realitet e kupton diferencën. Vjet ndërkaq është ndaluar edhe një reklam tjetër e L'Oréal ku shfaqej aktoreja Julia Roberts, arsyetimi ishte i njëjtë si edhe në këtë rast. Parlamenti Evropian ka tani një hit listë të udhimeve të deputetëve në vitin 2010, në vendin e parë një udhimi 50 euro deputetëve në Kinshasa, Republika Demokratike e Kongos, ka një kosto jashtëzakonisht të madhe rreth 20500 euro për kokë. Udhimi zgjati 8 ditë dhe euro deputetët shpenzuan nga 25604 euro në ditë. Por kostot më të larta për person i përkas një udhimi të 4 euro deputetëve në Argjentinë për 5 ditë udhtim janë paguar rreth 5.259 euro për person në ditë. Një prezantues televiziv në Britani është në qendër të kritikave pasi i tha një femër të varur ndaj seksit se ajo duhet të punojë si prostitut. Holmes po intervistonte në emisionin në mëngjesit në ITV Crystal Warren, e cila thotë se ka fjetur me më shumë se 1000 meshkuj pasi është varur ndaj seksit. 42 vjeçarja tha se nuk ka qenë në gjendje të mbajë një vend pune për shkak të nevojës së vazhdueshme për seks. Gjatë diskutimit të ndezur, Holmes i tha asaj nëse ke kaq shumë nevoja, ke menduar ndonjëherë të bësh biznes me këtë, të kërkosh para për shërbimin? Warren u përgjigj më njëherë, çfarë të bëhem prostitut, atëherë bëhet biznes dhe unë nuk bëhem si robot, ka thënë ajo. Duket si një film fantashkencë ose si një makt, por është realitet. Shkencëtarët besojnë se kanë gjetur rrugën për të lexuar mendjen tonë duke përdorur një program kompjuterik
që mund të dekodojë aktivitetin e trurit tonë dhe të parkthejë atë në fjalë. Shkencëtarët thonë se kjo teknikë do të ndihmojë për të kuptuar e më pas luftuar disa sëmundje, por ekziston një frikë se programi mund të përdoret edhe për qëllime të tjera. Neuroshkencëtarët e Universitetit Berkeley në Kaliforni kanë vendosur elektroda në kafkat e pacientëve për të monitoruar informacion në lobin temporal. Kur pacientët dëgjojnë dikë duke folur, programi analizon të stësi truri, proceson të dhe më pas riprodhon të fjalet që dëgjoheshin. Mirë, jemi rikthyer sërish në studio, do të nisim diskutimin e temës tonë të parë në këto momente. Kemi në fakt të ftuar zotin Besnik Çobaj, drejtori i njësisë mbikëqyrjes së lojrave të fatit pranë Ministrisë së Financave, dhe zonjën Flora Shkëmbi, psikologe. Do të ndalemi tek temat të cilin ne e anoncuam edhe pak më lart, sigurisht për problematikën e lojrave të fatit, një problematikë e cila është hasur më së shumti gjatë viteve të fundit në vendin tonë, dhe që jo pak familje kanë vërtet probleme dhe shqetësime serioze referuar të gjithë varësisë që persona apo antar të tyre kanë ndaj lojrave të fatit. E ndjekim fillimisht insertin dhe rikthehemi për të nisur bisedën në studio. Tregu i lojrave të fatit në Shqipëri po njeh një zhvillim të madh gjatë 3 viteve të fundit. Të dhënat tregojnë se zhvillimi i tyre përkon pikërisht me periudhën kur familjet po përballen çdo muaj më tepër me ulje të të ardhurave, rrjedhimisht edhe shkurtim të shpenzimeve. Edhe në kryeqytet, pikat e basteve po gjejnë një terren edhe më të gjerë, duke filluar që nga zonat më të frekuentuara e deri në ato periferike. Për shumë persona nis si një lojë argëtuese, për të tjerë mbetet e vetmja pikë referimi për të fituar të ardhurat të majme. Jushja drejt kumarit dofton që në përballin e parë që has, eja, luaj, fito. Dritat simbolike të semaforit duket sikur të orientojnë në një drejtim që nuk të lë të gabosh, edhe pse çdo kush e di fare mirë fundin e këtij rrugtimi. Nuk janë të pakta raste tragjike që kanë shtyr protagonistët e këtij fenomeni të përballen me divorcin, humbjen e pasurisë, borxhet pafund, vjedhjen e deri tek akti final i vetvrasjes. Nëse do të kisha më shumë para, jam i sigurt që do të lija shuma edhe më të mëdha. Jo rallëherë na ka rastisur të dëgjojmë edhe komente të kësaj natyre, nga ata që për motive të ndryshme janë pre e këtij fenomeni të dhimbshëm. Mirë, këtu ka qenë dhe inserti përgatitur, fillimisht një pyetje për ju, drejtor, si është situata ligjore, ka një ligj i cili në fakt mundohet të rregulloj disi këtë varësinë e personave ndaj lojrave të fatit, aktualisht ku jemi, çfarë është bërë, ka ndonjë denoncim të familjarëve të tyre? Po, mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Për të përgjigjur pyetjes tuaj, sigurisht që ka një ligj, jo që mundohet, po që e rregullon në fakt veprimtarin e lojrave. Ligjërisht e rregullon, sepse është si fenomen social. Ligjërisht, ndërsa për ta zbatuar në praktik ka një organ mbikëqyrës i cili quhet Njësia Mbikëqyrës së Lojrave të Fatit, e cila merret me mbikëqyrjen dhe zbatimin e ligjmërisë së lojrave të fatit në këtë fushë. Nëse do ta shikojmë ligjin numër 10.033, i cili është miratuar në vitin 2008, por ka pasur disa ndryshime, janë bërë disa amendime. Në fillim të ligjit, po të shikojmë nenet e para, në fakt duket si një ligj të krijohet përshtypja që është një ligj i cili i ndalon lojrat e fatit. Çfarë do thotë që qëllimi i këtij ligji nuk është që hajde kush është më i zotë o burra ta liberalizojnë këtë lloj biznesi, që në fakt është një biznes i gjithë të tjerë. Nuk është, ndoshta në Shqipëri është akoma pak tabu, sepse në fjalorin e përditshëm quhet akoma bigjos, quhet kumar, kujtun, po është një biznes i gjithë të tjerët që duhet që të kontrollohet, dhe nëse ligji do zbatohet nga të gjithë aktorët, atëherë besoj që edhe pasojat do të jenë akoma më të vogla. Mund ta krahasoj për shkakun. Konkretisht ky ligj çfarë kërkon nga familjarët? Atëherë, ky ligj ka disa ndalime. Një ndër ndalimet kryesore është që ndalohet hyrja apo punësimi në sallat e lojrave të fatit të qytetarëve poshtë moshës 18 vjeç. Ndalimet e tjera kanë të bëjnë me pozicionet, me vendet se ku duhet hapen këto dhe ku mund të ushtrojnë aktivitet të lojra fatit, të cilat nuk mund të jenë gjithsesi afër institucionet të kultit apo afër institucionet publike si shkolla e tjerë. Gjithashtu ka disa ndalime të tjera për sa i përket pjesëmarrësve që kanë një varësi nga lojrat e fatit.
ka në nen numër 6 përcaktohet mënyra dhe procedura se si familjarë të ndryshe mundet që të njoftojnë njësinë e miqësisë lojërat të fatit. Nëse një person, një antar i familjes tyre ka varësinë e lojërat të fatit, gjë e cila i ka shkaktuar edhe probleme financiare apo sociale familjes, me një kërkesë të thjeshtë, familjarët mund të drejtohen njësisë miqësisë lojërat të fatit. Sigurisht, si pohet kërkesa, ku dërgohet, a ka numër telefoni dhe si procedohet më tej? Sigurisht, ke në website-in zyrtar të njësisë miqësisë lojërat të fatit në kontaktet, është gjithë baza ligjore dhe gjitha procedurat. Familjarët mund të drejtohen njësisë miqësisë lojërat të fatit me një kërkesë të firmosur nga një prej antarëve të familjes dhe bashkangjitur duhet që të jetë edhe certifikata familjare e cila vërteton që okay, personi të cilit duhet të ndalohet hyrja është një person i familjes. Dhe kërkesa duhet që të notarizohet për të marrë atë formën zyrtare që jo gjithkush mund t'ia ndalojë dikujt tjetër që s'ka fare. E qartë, mos kjo shkakton në një farë mënyrë një lloj burokracie në procedurë, kjo notarizimi, certifikata familjare, gjëra. Mos duhet të ishte diçka më e thjeshtë nën një kërkesë elektronike dhe ndoshta një ID e printuar, një kartë identiteti e printuar dhe do të ishte mjaftueshme. Në fakt ne kemi pasur raste të kërkesave dhe ashtu siç thoni dhe ju nuk është e thjeshtë sepse nga një herë prindrit duan që të jenë sa më diskret në kërkesat e tyre, që mos bjerë në sy të fëmijës apo të vllajt apo kudiu. Po ka një problem në fakt, sepse nëse do ta linim të shkojmë deri këtu, edhe mund të abuzoj. Çfarë mund të bëj? Që mua nuk më pëlqen dikush dhe hiqem si vllaj, si motra, si kudiu. Dhe mundet që të abuzohet në emrin e tjerëve, thjesht për ta fyer një person që ndoshta nuk luan fare. Imagjino si do gjendeshit ju nëse në të gjithë kompanitë e lojërave të fatit do dërgohet emri ose kumargjive. Si do ndjeshin nëse ju do dilni tek lojërat e fatit sipas të ligjit? Në fakt, sepse në rast se fjala vjen mua mund ndalohet shkuarja në një nga këto salla të lojërave të fatit. Kush është personi i ngarkuar tek kjo sallë e lojërave të fatit që mua më pengon? Po, atëherë pas marrjes së njoftimit, domethënë njësia mbikëqyrës lojërave të fatit harton një kërkesë për të gjithë kompanitë licencuara në fushën e lojërave të fatit dhe ja shpërndan së bashku me fotografinë edhe kërkesën e njësisë miqësisë lojërave të fatit, me kërkesën e prerë që i ndalohet hyrja në çdo ambient. Në momentin që një person i ndaluar mund të shikohet që prindrit na e verifikojnë atë faktin që personi ka qenë përsëri në filandat, në filanor, ka i fotografi, ka një mjet për të, atëherë subjekti penalizohet dhe penalizohet. Do të thotë, penalizimi i parë edhe sipas ligjit, fundfundit sipas ligjit, penalizimi i parë është 500.000 lekë treja gjob, pastaj deri në pezullim ose heqje të licencës. Qartë. Fleura, këto masa e bëjnë të mjaftueshme për të mos krijuar varësi apo për ta penguar këtë fenomen? Mua m'pëlqen shumë që e dëgjoj, së rreth parë që po e dëgjoj këtë si ligj, por paka shumë, domethënë do thoshta si gjithë ligjet e tjera, a do zbatohet? Në momentin që ky ligj do zbatohet dhe është eksaktësisht ashtu që sapo u tha, atëherë kjo është një masë shumë e mirë. Qoftë për familjarët dhe unë këtu do ndikoja atë ose do ngrija zërin fort të familjarëve. Ta persona janë të varur dhe janë totalisht që nuk duan të tërhiqen, se në momentin që duan të tërhiqen gjejnë ka mënyra të tjera të ndihmës. Atëherë le të ngrihen familjarët, le ta bëjnë të mos të dorëzohen, sepse dhe ne psikologët që punojnë me raste të tilla, kontaktin e parë kemi me familjarët. Domethënë, përpjekjen më të shumta dhe un sapo ju thash pak më përpara kur mua më shkruajnë të lutem më ndihmo, çfarë duhet bëj unë me bashortin tim, nuk është vetëm çështja lekëve, por që është çështja lekëve, sepse nëse ne punojmë të dy së bashku dhe ti të gjitha lekët i merri çon atje, po unë të dua kaq shumë sa nuk kam problem lekët për mua dhe për fëmijën, unë nuk jam dakord me këtë çështje. Atëherë le të ngrihet qoftë bashortja se në përgjithësi personat kanë familjar që ju qëndrojnë afër. Pranë dhe është një nga ligjet më të mira që unë dëgjoj për të suportuar këta njerëz që luajnë kumë. Ti e paka shumë kontakt vazhdueshëm me këta njerëz. Si funksionon? Pra, çfarë kërkojnë konkretisht? Atëherë kërkojnë kryesisht familjarët. Në rastet në të cilët kanë qenë vetë personat që duan
të shpëton nga kjo, të jenë të lirë, më të jenë të lirë nga kjo varësi ku marri, atëherë është tjetër gjë, terapia ka sukses. Por momentin që ai vjen aty, është 40 vjeç dhe vjen me motrën për dore, po them dhe e bën këtë gjë vetëm për hatër të motrës, mos t'i aprishi. Dhe bëra një takim edhe me psikologën apo hipnoterapistën dhe nuk më bëri asnjë gjë. Atëherë në të rast ta persona nuk ka ndërmend, domethënë nuk janë të bindur. Të pashpres, do thosha, duhet të binden këta. Pra duhet të ketë, përveç se këti ligji, duhet të ketë edhe teknikat të tjera. Do thënë, t'ju bëhet e qarë se çfarë është kjo lloj gjë. Këta njerëz nuk e din. Nuk e kuptojnë që është një lloj varësie. Nuk e kuptojnë që është një lloj varësie si droga, apo si alkoli, apo si diçka, apo ndaj seksit, apo njerëzit që vjedhin. Pra, që vjedhin në mënyrë kompulsive, jo për arsye të tjera. Atëherë, këta njerëz duhet të ndërgjegjësohen. Dhe në këtë rast, pastaj së bashku me këto ligje, së bashku me njerëz të tjerë, hajde të gjithë bashkë të krijojmë një situatë për ta kaluar këtë gjendje. Sepse lojrat e fatit dhe ky biznes që sapo u tha kanë ekzistuar dhe do vazhdojnë të ekzistojnë. Ne nuk mund të luftojmë, okay, duhet luftojmë për mos të ngritur në vende shumë të afërta, është e vërtet, dhe për moshën 18 vjeç. Ju nuk e besoni dot se sa fëmijë janë të kësaj moshe, pavarësisht të moshën 18 vjeç. Dhe që është shtuar shumë, janë shtuar edhe numri i femrave që po luajnë kumar. Nuk e di, edhe kjo pastaj i fut në një rreth vicioz që ata nuk dalin dot. Nëse do lën kaq një këtë shumë lekësh këtë ditë, atëherë do merr me diçka tjetër, vetëm për ta zënçuar ose për të shkuar përsëri, sepse ajo është një lloj varësie dhe toleranca sa vjen dhe rritet. Sot, nëse sot i luan me 5000 lekë të vjetra, themi, dhe njerëzit në përgjithësi thonë, unë jam në kontroll, se vetëm 5000 lekë, kam 10 po 5 i lë. Atëherë nëse herën e parë hyn me kaq, herën e dytë do hysh me 50, me 500 dhe shumë sa vjen dhe rritet. Drejtor, ka sanksione ligj për moshën pra 9-18 vjeç? Sigurisht, në ligj ndalohet rreptësisht hyrja apo punësimi i personave poshtë moshës 18 vjeç. Dhe po ta shikoni në derën në hyrjen e çdo sallat lojrat të fatit. Kto qëndrojnë, fakti është gjithmonë te zbatimi pastaj. Tani tek zbatimi, ne nuk mund të pretendojmë që të jem që njësia mbikëqyrës lojrat të fatit të jetë njëkohësisht në qindra pika që janë në Shqipëri. Po, mjafton. Sa pika ka në gjithë Shqipërinë dhe sidomos në Tiranë drejtë? Atëherë ka disa tipe lojrash fati, ka baste sportive, ka kazino elektronike, kazinot elektronike dhe sallat e lojrave të fatit. Në mos gaboj janë këto që kanë kështu rulo dhe këto makinetat. Lojra fati, lojra fati përfshihet edhe baste sportive, përfshihen edhe kazinot. Në kazino janë diku rreth 30 kompani të licencuara. Por jo të gjitha janë aktive, sepse situata aktuale ka bë punën e vetë. Ndërsa pika kazino në për gjithë Shqipërinë janë dikun të 170. 170 kazino elektronike, ndërsa kazino ka vetëm një. Që është në qendër. Që është në qendër. Po, unë, fjala vjen në rrugën Myslimshyrit, çdo mëngjes ne shohim 2, 4, në mos gaboj 6 deri në 8 pika sala të basteve dhe kur ka kaq shumë në rrugën Myslimshyri dhe ka këto janë bastet sportive janë tjetra. Jo bastet sportive, edhe salla të lojrave të fatit. Okej, atëherë ka raste kur ka edhe ndërthurje. Pra ka ndërthurje mes basteve sportive dhe makinetave apo këtyre mini kazinove. Sa po e pak domethënë sepse ligji në fakt nuk ndalon. Në një sallë mund të kryhen një ose më shumë veprimtari. Pra mund të kesh bar kafe, ke një NIPT, ke një licencë për këtë, mund të kesh kazino elektronike, ke një licencë për këtë, mund të kesh edhe baste sportive, ke licencë. Pika të basteve sportive janë ndikun të 1500 në gjithë Shqipërinë, edhe prandaj duket... Shumë. 1500 baste sportive në gjithë Shqipërinë? Pa. Drejtor, sa janë të ardhurat që vinë buxhetit të shtetit nga këto lojra fati? Të ardhurat vjetore janë diku tek 5 miliard lekë të reja, dhe më thanë që vinë vetëm nga taksa që paguen për lojrat e fatit, pra ka një... është një nga sektorët të themi që relativisht ka të ardhurat e larta në buxhetin e shtetit? Jo. Ose më stakë qarkullon më shumë para? Jo. Dhe më thanë kjo, këto të ardhurat përfaqësojnë në fakt diku tek 4.5% të ardhurat totale tatimore. 5 miliard lek të reja në vit? Po, 5 miliard lek të reja në vit. Pra, nuk është se është ndonjë shumë e caktuar, ndonjë shumë e rëndësishme, edhe e parëndësishme nuk është, por ka një ligj të procedurat tatimore, bazat cilit është që çdo lloj biznesi duhet që taksohet, pavarësisht
se çfarë është ai, taksohet. Po gjoba si vjet në 2011, sepse 2012 sa po ka hyrë, sa janë vjelur nga këto institucione? Atëherë, mbleni edhe një shpjegim të vogël, jo s'ka problem. Sepse nuk janë jo, edhe një diçka të vogël. Taksat që paguhen, që paguhen këto lloj biznesi janë taksat më të larta. Qëllimi nuk është që të vjelim sa më shumë, qëllimi është që ti kontrollojmë sa më shumë edhe ti rrullim sa më shumë. Po ashtu edhe penalitetet janë shumë të larta. Në qoftë se supozojmë për një punonjës të padeklaruar etj., gjoba shkon nga 500.000 deri në 1 milion lekë të vjetra varet nga lloji i biznesit. Këtu për një po them unë edhe për mungesën e një dokumenti fare të thjeshtë ose mungesën e një lajmërimi, gjoba minimale është 500.000 lekë treja. Pra i kushton biznesit. Atëherë, si kjo në një farë mënyrë, kjo në një farë mënyrë justifikon faktin që është një biznes që bën xhiro të madhe, ama do dalim tek ajo që është një biznes i cili ka një xhiro shumë të madhe dhe gjoba të tilla nuk është se i kushtojnë shumë. Atëherë, kjo u jap un dy shifra nga 2-3 shifra nga viti 2008. Po të shikojmë nga viti 2008, xhiro totale e subjekte shkon nga 16 deri në 18 miliard xhiro. Ndërsa pagesat shkojnë diku rreth 5 miliard. Pra, po të shikoni, janë 30% e xhiros paguhet vetëm tatim për lojrat e fatit, duke mos përfshirë këtu punojësit, numër punojësve që shkon diku te 2500-3000, pra dhe në fund tatim fitimin, siç e kanë të gjithë kompanitë e tjera. Kjo është një lloj takse, pra takse veçantë fikse. Takse, jo, fikse nuk është, po ka një minimum, domethënë thuhet për shembull për kazinot që paguhet 4% e xhiros, po jo më pak se kaq. Po në 2009-ën e këtij drejtor sa kanë qenë të ardhurat? Pra, pak a shumë, atëherë në 2008-ën ka qenë 16 miliard. Trendi pak a shumë. Po thuj se nuk ka ndonjë ndryshim, ajo ndryshimi më i madh që është, është se ato të ardhurat ndahen me subjekte sa më shumë. Pra, në qofë se ka pas, supozojmë, në vitin 2008 ka pas 10 kompani, tani janë shtuar më shumë, pra është ndarë pak a shumë ajo pjesa, por nuk është se ka ndonjë që ka lulëzuar, se në pamje të parë, në fakt, po në mos ju hysh shifra, ashtu krijohet përshtypja që shiko se këtu shqiptarët janë bërë. Jo, krijohet përshtypja sepse ne kemi edhe këtu poshtë dhe shikojmë se si kanë proceduar, si janë hapur, hapen hap pas hapi, një nga një. Kjo është si përpullat mbas shiut, është si, më fal, është si puna e biznesit ndërtimit. Pati një moment që lulëzoi shumë, njerëzit kishin shumë kërkesa, etj. Do më thënë kërkes oferta e vendosat të punë. Pra, ju thënë që është piku në këtë moment dhe... Jo, nuk them që është piku, po është, do më thënë, ajo është një mënyrë, në fakt, në këtë lloj biznesi, riskon shumë dhe fiton. Është një mënyrë për t'i bërë parat në mënyrë të shpejtë. Unë do thosha vetëm diçka, nuk marr vesh fare nga çështja e shifrave, po do thosha në çështë shteti ka kaq të ardhurat nga ky lloj biznesi. Mua thjesht më lind pyetja se sa humbet ky shtet ose ky vend nga, do më thënë, të këqia, ose dëmet që u bën shoqërisë shqiptare nga këta persona që luajnë kumar. Sepse në këtë rast kemi... Ti përgjigje një kundrapytje për staj. Okej, s'ka që vazhdo me pytje të hapura. Atëherë, në regull kemi këtë fitim, po kemi humbje duke filluar që nga ai person që luan, që nga fëmijët që ai shkatron nëse ka fëmi. Unë ju them që i shkatron, që nga bashortja, më prinder, motra, vlezër, sepse rastet edhe të kolegeve të mija dhe të miqve të mi, kur thot që unë këtë sasi lekësh që e kisha heshur me një anë që punon gjithë ditën, e kam çuar për vllahën apo për motrën. Më falni, kjo është pastaj është shumë. Kushtet kundrapyetja drejt. Okej, ligji për herë të parë ka kaluar në vitin 94. Tashi ka pas në kodin penal të periudhës komuniste ka pas një nen që i ndalonte atë bigjosin kumare. Problemi është, a do ishte zgjidhje që ne të luftonim, po themi, varësi nga alkooli, që ne të mbyllim të gjitha bar kafet? Apo më mirë është që t'i lejojmë edhe të krijojmë disa korniza ligjore, sepse në vetvete në fakt ligji është një mënyrë për të konturuar ose për të ndaluar diçka. Se po t'ishte për dënë të drejta, i kishim të drejta, s'kishim nevojë për ligj.
Tash edhe këtu. Ligji për udhëzimin, vendimet janë personale. Patjetër, patjetër. Secili merr vendime personale për jetën e tij. Nëse do ndalohet, nëse do ndalohen lojrat e fatit, ashtu. Nuk thash për të ndaluar, por thash që okay, shteti e ka këtë për të qenë që ne dhe shteti të marrë ca, domethënë të bëjë ca gjëra të tjera. Okay, lejon këta këtu, po hajde të ngrej qendra, të ngrej ndihmë, të ngrej një numër telefoni për këta persona, domethënë si në gjithë botën. Unë po shpreh gatishmërinë time si drejtori qytetari një fund. Ju shikoni ligjin sa herë që klientët e tuaj të kenë të kenë nevojë, sigurisht që do kenë shpreh. Ju falenderojmë shumë që ishe me ne sot në studio, kemi shumë pak kohë. Dispozicion për diskutuar. Edhe pse tema është pak shumë sensitive dhe e gjerë. Ishte sensitive. Do të ndjekim se kush janë 5 VIP-at, të cilët luajnë kumar, që kanë një marrëdhënie. Jo, sigurisht. Nuk janë VIP-at. Nuk mund të publikojmë këtë. Kemi një ekspert. Edhe do të rikthehemi sërish në studio. Pas ceremonive të ndarjes së çmimeve, premierave të filmave apo shfaqjeve muzikore, disa prej personazheve të famshëm e kalojnë kohën e lirë në ambientet e kazinove. Shumë prej tyre kanë të përbashkëta, janë të pasur, të suksesshëm dhe shumë të dhënë pas kumarit. Ja se cilët janë 5 VIP-at me famë ndërkombëtare që i adhurojnë lojrat e fatit. George Clooney ka një rol aktiv në biznesin e kumarit. Duke qenë i pasionuar pas lojrave të kumarit, ai ka investuar shumë lek në një kompleks 3 miliard dollarësh në Las Vegas. Gjatë xhirimeve Clooney bashkë me Brad Pitt, Matt Damon dhe Michael Douglas kanë luajtur shpesh gjatë netëve Poker dhe Rivon. Biondja e famshme Pamela Anderson njihet si një frekuentuese e rregullt e kazinove, por jo gjithnjë fati i ka buzëqeshur në kumar. Vitën më parë ajo humbi 250 mijë dollar gjatë një loje pokeri dhe duke qenë se s'kishte para të paguante, ofroi si këmbim performanca seksuale. Këtë fakt e ka pranuar vetë Pamela Anderson në intervista televizive. Ben Affleck, i famshëm për shumë role, njihet si kumargjiu më i devotshëm i Hollywoodit. Në lidhjen e tij me këngëtaren Jennifer Lopez, ai jo rallë ka hyrë në telashe me të për shkak të shumave të mëdha të parave që linte në poker. Gjatë një loje pokeri në kampionatin e Kalifornisë në kazinon komerciale, Ben Affleck fitoi 356.000 dollar në atë eveniment. Matt Damon është një aktor i talentuar dhe tepër i njohur i cili është protagonist edhe në filma me poker. Tashmë Damon nuk është i huaj në botën e kumarit. Ashtu si aktori dhe miku i tij George Clooney, edhe ai është shumë i pasionuar pas kumarit. A i konsiderohet si një lojtar i shkëlqyer pokeri dhe tepër i pasionuar pas lojrave të fatit. Disa hyje me famë ndërkombëtare janë të gatshëm të udhëtojnë në të gjithë botën për eksperiencat më të mira të bigjozit. Një prej tyre është këngëtari i njohur Justin Timberlake, i cili nuk pëlqen vetëm turnet muzikore. Justin Timberlake është një frekuentues i rregullt i disa kazinove në Australi. Mirë, këta ishin pra edhe 5 VIP-at që luajnë kumar, ne do të kalim tani në një tjetër moment, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Rovena Arani nga Teatri Kombëtar për një shfaqje të fundit, saktësisht për shfaqjen Caligula të Camus që do të shfaqet, pra do të jepet aty gjatë fundjavës. Mirëmëngjes Rovena. Mirëmëngjes Edvin, mirëmëngjes Lira, përshëndetje dhe të gjithë teleshikuesve që janë duke na ndjekur në këto momente, ashtu si kundër e tha dhe ju, pra jemi në hollin e Teatrit Kombëtar, këtë fundjavë shfaqet drama historike e shkrimtarit Albert Camus, Caligula. Por ajo vjen e realizuar nga regjizorja Esmeralda Stafa, që do të angjis pra në skenën e Teatrit Kombëtar, pikërisht ditën e shtunë dhe të djelë për publikun shqiptar. Esmeralda, pse pikërisht Caligula ishte shfaqja që ju përzgjodhët për të angjitur në skenë? Mirëmëngjes njerë gjithë shqiptarëve. Atëherë, si që shikojmë, jemi në Teatrin Kombëtar, grupi jonë, stafi i shfaqjes Caligula, jemi në përgatitje sipër për të dhënë shfaqjen fundjavë. Pse Caligula? Kur themi Caligula, po kur themi Albert Camus, si këta autorë që janë mjaftë mëdhenj, pra kemi të bëjmë me një kryevepër, mendoj se nga ana ime si regjizore them që patjetër që gjysma suksesit është vetë vepra. Është një vepër mjaft e mirë, le të themi, një vepër që është dramë historike, një vepër koherente, e cila them se detyra ime si regjizore është që unë të sjell publikun brenda shfaqjes, dhe kjo shfaqje më jep goxha dorë, le të themi, meqense vetë teksti është shumë jetësor, le të themi, ekzistencialist, dhe ka brenda saj shumë show, ka sarkazëm, ka dramën patjetër, ka tragjedinë brenda gjithë elementet jetësor që përbëjnë mënyrën e jetesës së njeriu, shfaqen në këtë shfaqje.
duke qenë se jeni një regjisor e re, po ashtu edhe aktorët që interpretojnë janë të rinj. Si ka qenë bashkëpunimi midis jush, pasi kjo ka qenë një eksperiencë e re për ju? Atëherë le të themi, patjetër që ka qenë një bashkëpunim, le të themi, përfundimtar mjaft i suksesshëm, pavarësisht vështirësive që kemi patur. Pothuajse gjithë aktorët kanë qenë për herë të parë në skenë me përjashtime shumë të vogla. Kanë qenë të rinj, cilët e kanë marrë me dashuri, le të themi, këtë punë, me pasion. Le të themi, kemi pasur dhe vështirësi patjetër për sa i përket organizimit të punës, sepse duke qenë se janë të rinj, ndoshta dhe etika e punës apo vetë profesionalizmi ka munguar, le të themi, në bazë të mbarvajtjes së punës, por që them se ja kemi arritur me sukses. Dikush më mirë, dikush shumë më mirë, le të themi, por që ka ndërtuar karakteret mira, le të themi, dhe unë jam mjaft e kënaqur nga këta tre. Ndërkohë kjo shfaqje, Esmeralda ka qenë edhe një ndër më të mirat në festivalin teatror të Rrinjve, për faktin se nga juria është përzgjedhur dhe aktori më i mirë që ka qenë protagonist i kësaj shfaqjeje. Ka qenë pikërisht aktori i ri Eni Sheo, dy fjalë lidhur me të. Eni Sheo është një aktor i ri, është diplomuar vjet në Akademinë e Arteve si aktor. Fatmirësisht për Enin, hera parë që shkel në sallën e teatrit kombëtar, kurorzohet me një çmim, patjetër që është privilegj për mua radh parë, me qënë se kemi punuar goxha mjaft për rolin e Enit, sepse është një rol mjaft kompleks, le të themi, është personazhi kryesor, personazhi i cili ka ndorë fatin e gjithë personazheve të tjerë, transformon gjithë personazhet e tjerë, është një personazh mjaft... Po, Lira? Mirë, ju falenderojmë shumë, na duhet të ndërpresim këtë lidhje. E kemi të kushtizuar minutash. E kuptojmë edhe situatën tuaj, sepse është relativisht shumë ftohtë në teatrin kombëtar, ne do t'i rikthehemi në ditët në vijim problematikave të teatrit kombëtar, jo vetëm shfaqjeve që jepen atje, por edhe problematikat me të cilat hasin të gjithë publiku ardhshëm si krye qytetit në momentin kur vendos të ndiejë këtë shfaqje. Ne kemi ardhur në fakt në momentin e intervistës për bisedën tonë të dytë, kemi në studio zotin Anastas Angjeli për të diskutuar në këtë kohë krize të shpenzojmë apo të kursejmë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët, profesor. Mirëmëngjes, mirë se vini. Si jeni? Mirë jemi ne. Çfarë të bëjmë, të argjojmë apo jo? Po si dolet sot në mëngjes, argjohet në ngjë apo jo? Jo, sot kishim kohë, sepse erdhëm direkt në punë. Ne jemi njerëz të mëngjesit. Ne nisim pas emisionit argjimit. Mund konsiderohet periudhë kursimi jo vetëm për shtetet, jo vetëm për menaxhimin e financave publike, në natyrisht në vendin tonë aq më shumë, por edhe në të gjithë ekonominë globale, veçanërisht në shtetet e eurozonës, programi i cili është sot më në zbatim nga të gjithë shtetet në kushtet e krizës globale, mban sloganin e kursimit. Kështu që jo vetëm shtetet, por edhe qytetarët, pa dyshim, me gjithë sa ekonomia kërkon që të rritet kërkesa konsumatore, menaxhimi me efektivitet, apo me një farë një koqirlëku që themi ne në gjuhën shqipe i buxheteve familjare, do të ishte, si të thuash, instrumenti më efektiv për të përballuar plotësimin e nevojave të jetesës së qytetarëve dhe të familjeve të tyre. Ne në fakt kemi pyetur një grup qytetarës se çfarë mendojnë se është më e mira për të bërë, pra të shpenzojnë apo të kushtojnë, ata kanë dhënë këto përgjigje. Shumë herë na ka rastisur të dëgjojmë shprehjen: paraja e bardhë në ditë zezë. Dëshira për të blerë dhe për të shpenzuar është e madhe tek çdo kush. Por sa e realizueshme është ajo, kur vjen fjala për xhepat e një konsumatori? Në këto ditë krize, është më mirë të shpenzosh apo të kursesh? Më mirë të kursesh. Edhe kursej edhe shpenzoj, po më shumë shpenzoj se kursej. Me 1200 lekë pension, me të reja flasë. Qa do kursej dhe qa do shpenzoj? Për mua është më mirë të kursesh në qikë, sepse problemet ekonomike janë shtuar, pa punësia është në rritje. Në këto ditë krize është më mirë të shpenzosh apo të kursesh? Më mirë të kursesh. Të kursem nga pak, është krizë më pak, krizë është po të kursem pak. Dje që të kursesh, përderisa është ditë krize, ka krize. Në këto ditë, kur e gjithë bota apo kalon një krizë ekonomike, dhe në vendin tonë, pyetja të shpenzojmë apo të kursejmë, merë një rëndësi të veçantë. Profesor, të gjithëm të kursejmë, bashkëtu si edhe ju.
Po, nëse ne kursen, nëse gjithë konsumatori kursen, çfarë do të bëhet? Si do të rritet konsumi, si do të ecë ekonomia, lind pyetje natyrshëm. Fjala kursim ka një kuptim të gjerë. Fjala kursim ka kuptimin në rastin e menaxhimit të financave publike në drejtimin e shtetit dhe konkretisht tek ne. Ka kuptimin e menaxhimit të suksesshëm të financave publike, e përdorimit me efektivitet të shpenzimeve pavarësisht se kush është burimi i sigurimit të ardhurave, është burim i të ardhurave nga buxheti i shtetit apo është burim nëpërmjet borxhit. Dhe në këtë kuptim ajo ka një përmbajtje më të gjerë se sa fjala thjesht që kam 100 lek dhe nuk do t'i harxhoj të 100, do harxhoj 0. Kjo do thotë që në menaxhimin e financave publike kërkohet që shpenzimet të jenë në drejtimet, në destinacionet që ato japin efektivitet, japin, gjenerojnë përsëri një zhvillim të ekonomisë dhe gjenerojnë të ardhurat. Për shembull, nëse flasim për shpenzime buxhetore të cilat si të thuash përballohen nga borxhi publik, i cili mund të jetë borxhi i brendshëm dhe i jashtëm që qeveria merr, atëherë është e domosdoshme që këto lloj borxhesh që merren të drejtohen mundësisht maksimalisht në deg ose në drejtime të zhvillimit të ekonomisë, në infrastrukturë, apo në sektor të tjerë të cilat çdo qeveri ka prioritet, me qëllim që ato të hapin vende të reja të punës, të rigjenerojnë rritje ekonomike dhe në këtë mënyrë të mund të sigurojnë të ardhura, me qëllim që, si thua, të kemi një përsëritje të ciklit të ekonomik gjithnjë në rritje. Nga ana tjetër, kur flasim për kursim në aspektin e makroekonomik, kemi parasysh që makroekonomia e një vendi ka disa parametra, ka disa tregus të cilët nuk duhen të i kaluar. Dhe në qofë se ne do të shpenzojmë pa kriter, do të shpenzojmë pa pasur parasysh efektet që ky shpenzim mund të sjellë në disa tregus të tjerë, si që janë deficiti buxhetor, apo borxhi publik, apo inflacioni, atëre nuk kemi bërë gjë tjetër, veçse në vend që të nxitnim ekonominë, në vend që të gjenerojmë një rritje ekonomike, s'kemi bërë gjë tjetër, veç se kemi prishur këto ekuilibra makroekonomik dhe në këtë mënyrë kemi bërë të kundërtën, e kemi frenuar ekonominë. Kjo është njësoj edhe në familjet, në buxhetet familjare, edhe buxheti familjar në miniaturë, në përmasa qindra herë më të vogla, nuk është gjë tjetër, veç se është një buxhet që si thua menaxhon kullandris ato të ardhurat që një familje siguron nga pagat apo nga mënyra se si është e organizuar një familje dhe duhet i përdori këto shpenzime për plotësimin e nevojave, për mallrat ushqimore, apo për shërbimet, apo për veshjet. Dhe kur themi të kursem, kemi parasysh që në kushtet që ekonomia, edhe duhet pranuar që edhe ekonomia jonë është një ekonomi në vështirësi të mëdha, atëherë s'ka se si që një familje të përdori pa kriter të ardhurat që ajo ka siguruar nga puna apo nga kontributi ku japin në sektor të ndryshëm. Kam përshtypjen se është shumë edhe psikologjike kjo, profesor, kur shikojmë të dhëna, pra kur ulet parashikueshmëria e FMN-s për rritjen ekonomike deri në 0.5%, apo kur kemi një rritje të borxhit publik deri në limitet e tij, kur kemi pra tregues deri diku pesimist të ekonomisë, ndikon psikologjikisht edhe te ekonomitë familjare, pastaj tek ne, te vet ne për të rrudhur, për të shtrënguar maksimalisht, por a duhet bërë vërtet ky shtrëngim, pra duhet shtrëngojmë maksimalisht apo duhet tentojmë të bëjmë diçka në shpenzime? Efekti psikologjik në ekonomi dhe në financa pa dyshim që ka, si thua, është me ndikim shumë të madh dhe veçanërisht në periudha të vështira ekonomike dhe financiare, në periudha krize, efekti psikologjik ka një ndikim maksimal. Në kushtet që ju përmendët, që jo vetëm ekonomia jonë, po dhe ekonomia e fqinjve ndodhet në vështirësi dhe në krizën që kanë bërthyer eurozonën dhe veçanërisht Greqinë dhe Italinë dhe aq sa këtu në vendin tonë, kjo tashmë është bërë publike, është bërë e njohur, efekti psikologjik mbi ekonominë dhe mbi qytetarët apo mbi buxhetet familjare padyshim që është i madh. Në Shqipëri është i dyfisht, i trefisht, sepse dëgjon krizë në Europë, dëgjon krizë në Greqi, dëgjon krizë në Itali, dëgjon që në Shqipëri ekonomia gjithashtu është në rënje dhe tregusit, siç thatë ju, të parashikuar edhe ditët e fundit, të ri parashikuar nga Fondi Monetar
ndërkombëtare e afrojnë rritjen ekonomike të Shqipërisë në zero, pa dyshim që kjo nuk mund të ndikoj, si të thuash, pozitivisht për nxitjen e qytetarve, po ajo që është më e rëndësishme, janë pa dyshim buxhetet familjare, po janë bizneset. Sepse 85%, 90% e prodhimit përgjithshëm në ekonominë tonë sigurohet nga sektori privat, nga bizneset, nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesmet që zënë gjithashtu, dhe ato 90% të gjithë bizneseve, aq më tepër që në të njëjtën kohë edhe gati 90% e të punësuarve janë në sektorin privat. Pra, kur flasim për efekt psikologjik, kemi parasysh që ky efekt psikologjik shtryhet jo vetëm në buxhetet familjare, po shtryhet atje ku është zemra e zhvillimit të ekonomisë, zemreku i zhvillimit të ekonomisë, dhe kjo i bën që të mendojnë edhe bizneset që të jenë më të rrudhur, të jenë më të shtrënguar. Dhe në fakt, këtë e dëshmojnë edhe të dhënat dhe tregusit ekonomik të vendit tonë, po t'i referohemi raportit të politikës monetare të fundit të Bankës së Shqipërisë, ajo që si të thuash dëshmohet atje është që në tremurin e fundit të vitit 2011, zhvillimet ekonomike në vendin tonë janë përkeqësuar si rrjedhje e rënies së kërkesës së brendshme konsumatore, por në të njëjtën kohë e rënies së importeve nga jashtë në mallra dhe produktet caktuara të cilat si thuash i jepin zhvillim jo vetëm tregut, por dhe rritjes së kërkesës konsumatore dhe zhvillimit të prodhimit në vend, dhe padyshim është përkeqësuar edhe bilanci eksport-importi të vendit tonë. Të gjithë ta tregus tregojnë që jo vetëm tremujori i 4, po dhe në vazhdim tremujori i pari i këti viti është në rënje. Është kjo arsye që janë dy në fakt arsyet që ne kemi një konflikt ose një kontradikt midis tregusit që deklaron institucionet ndërkombëtare për rritjen ekonomike në Shqipëri dhe tregusit që deklaron qeveria ose institucionet e shtetit të ngarkuara me ligj për këtë detyrë, siç është Instati, Banka e Shqipërisë apo Ministria e Financave. Arsyeja e parë është që sa reale janë tregusit që jep Instati. A janë me të vërtet tregusit real? Po t'i referohemi të dhënave, deri tani nuk kemi ndonjë tregus për vitin 2011 përveç tregusve paralajmërues që dha Banka e Shqipërisë. Të vetmi tregus në 28 dhjetor që deklaroi Instati ishte që rritja ekonomike në 6 mujorin e parë, na ka dhënë vetëm 6 mujorin e parë, ishte tek 1.7%. Dhe kjo ishte tej në ullje, tej parashikimeve që kështë edhe në fillim të vitit qeveria. Së dyti, duhet të shikojmë në aspektin që a ishin me të vërtet të parashikuar realisht tregusit makroekonomik dhe rritja ekonomike që në fillim të këti viti për buxhetin e shtetit? Faktet po dëshmojnë që në 2-3 buxhetet e fundit kemi pas një parashikim tejet optimist të qeverisë, i cili në fund të vitit detyrohet për rishikim buxheti. Ose detyrohet në mes të vitit për rishikim buxheti, ose detyrohet, si thua, të pranojë disa shifra të imponuara, të cilat nuk dim sa realisht paraqesin tregusit e vërtet që janë realizuar ekonomikisht. Mos dështa jemi prapë tek pjesa e psikozës, qeveria në një farë mënyrë le të themi i përmirëson, nëse do ta quajmë kështu, shifrat për të krijuar një lloj psikoze pozitive, pozitiviste. Mbase un nuk besoj se është kjo. Ekonomia me të vërtet ka nevojë për mesazhe optimiste. Qytetarët kanë nevojë për mesazhe optimiste. Un besoj që çdo mesazh optimist që t'i jepet ekonomisë përmes dhënies së tyre, qoftë qytetarëve, qoftë zhvillimit të biznesit vend, natyrisht që është mirë për ekonominë, por mesazhet optimiste jepen mbi baza realiste, nuk mund të jepen mbi baza hipotetike. Qartë. Se pastaj vjen një moment që çdo gjë zbardhet, del e vërtet dhe pastaj do dalim të gjithë të zhgënjur. Ajo që do thoja, po më falni. Jo, më falni. Ju po flisni për mesazhe optimiste, megjithatë vetëm pak ditë më parë morëm një mesazh shumë optimist nga FMN-ja që rritja ekonomike do të ishte 0.5%. Çfarë do të thotë kjo për ne? Duhet qeveria në mes të vitit që të rishikojë buxhetin e saj? Unë nuk besoj se mesazhi 0.5% është optimist. Pesimist. Është pesimist. Kështu që unë këtë nisa të thoja që dhe e treta arsyeja e tretë që duhet kemi kujdes në këtë çështje është që të reagojmë pozitivisht në parashikimin e tregusve, se në fillim të vitit jemi, për arsye se zhvillimet
e ekonomisë janë shumë dinamike, sidomos në eurozonë. Ne kemi vetë eurozonën, dy herë ka dalë fondi monetar, që në fillim drejtoria ekzekutive e fondit monetar, ka dalë dy herë që në fillim të vitit dhe ka bërë parashikimet e vitit 2012 shumë në ulje të rritjes ekonomike. Eurozona gjithashtu ka bërë parashikimet shumë në ulje të rritjes ekonomike dhe veçanërisht ka bërë disa parashikime për vendet e Europës lindore dhe qendrore dhe të Ballkanit perëndimor në rënje të rritjes ekonomike. Dhe më në fund tani del dhe fondi monetar. Kjo do thotë që ka një zhvillim. Ka pasur fondi dhe raport Bergjit për shëdije. Raporti Bergjit thoshte, raporti Bergjit thoshte jo më shumë se 1%. Raporti fondit monetar thotë jo më shumë se 0.5%, pra ekonomia jon po i afrohet pikës 0, po i drejtohet recesionit. Në këto kushte, krahas masave të deritanishme që mund të jenë marrë, është domosdoshme që institucionet shtetërore që merren me menaxhimin e financave publike dhe veçanërisht shteti, qeveria dhe me ekonominë, sidomos dy institucionet kryesore të vendit janë Ministria e Financave dhe Banka e Shqipërisë, duhet të harmonizojnë më mirë punën e tyre, politikat e tyre, me qëllim që të kemi një reflektim real ndaj të gjithë këtyre zhvillimeve që po ndodhin edhe për shkak të faktorëve të zhvillimit brendshëm të ekonomisë, por edhe për shkak të ndikimit të krizës globale. Kësaj do thoja që është e domosdoshme që nga një anë të merren me njëherë masa, ndoshta deri në 6 muajin e parë dhe të jeni të sigurt se e kemi thënë dhe vjet dhe kështu ndodhi dhe kështu do ndodhi dhe si vjet për një rishikim të jo vetëm të buxhetit, por të gjithë kuadrit makroekonomik, me qëllim që t'i afrohemi realitetit dhe të ruajmë kufirin e borxhit dhe deficitit, dhe ky është ai kursimi që folëm në fillim, por nga ana tjetër në të njëjtën kohë unë besoj se ka ende hapësirë për të marrë masa, qoftë masa financiare, por veçanërisht ekonomike, me qëllim që si thua të frenojmë rënjen ekonomike të vendit tonë. Së pari do thoja që është e domosdoshme që të kemi një vizion shumë të qartë për të kthyer njerëzit në punë, për të kthyer ekonominë në punë, pra për të pasur një ekonomi reale që të fillojë të lëvizi, një gjenerator ekonomik që të fillojë të lëvizi, që të mos shpresoj vetëm, si të thuash, duke ngritur kokën lartë nga Zoti, në thojza, por që të kemi një ekonomi. Kjo kërkon një vizion të qartë të prioriteteve të zhvillimit ekonomik, që duhet të ketë ekonomia jonë, jo vetëm këtë vit, por edhe në perspektivë, në 5 vjet, apo në 10 vjet, me qëllim që ne të fillojmë të ndërtojmë, si thuash, një barikadë për të frenuar këtë rritje të rënjes ekonomike. Nga ana tjetër, hapësirat besoj se mbeten akoma edhe në politikat fiskale dhe në politikat monetare, ku njësër ligjesh duhet të ndryshohen, ligje tatimore, të cilat të ndikojnë më për mirë edhe në zhvillimin e biznesit, por edhe të përmirësimit të klimës biznesit, por edhe të jetës i qytetarve, të menaxhimit të buxheteve familjare dhe më në fund politika monetare duhet të jetë më fleksibël. Ne pam një hap më në fund të Bankës së Shqipërisë në uljen e normës së interesit për 0.25% duke, si thuash, e liruar deri diku shtrenjësinë e paras për biznesin dhe për kredimarjen, por duhet jetë më fleksibël ndaj këtyre zhvillimeve, mos jetë kaq e ngurtë që të kujtohet një herë në vit apo një herë në 2 vjet për të riparë normën e interesit, sepse pa para, pa likuiditet, ekonomia nuk mund të zhvillohet dhe mbajtja kaq e shtrenjtë e paras nuk bën gjë tjetër veç se asfikson në ekonominë. Sot dy mallrat më të shtrenjta që janë në treg është karburanti dhe paraja. Dhe këto janë dy mallrat super të shtrenjta, pa të cilat edhe ekonomia nuk mund të funksionojë. Ju falenderojmë shumë zërin sot me ne. Faleminderit edhe ju. Edhe punë të mbarë. Faleminderit. Kemi përfunduar edhe për sot, të dashur miq, emisionin tonë Zip. Ne ju lëmë sërish takim nesër. Ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj. Urojmë të kemi dhënë informacione sa më të mira dhe sa më të vlefshme në këtë mëngjes. Mirupafshim.